Në përkujtim të shpalljes së pavarësisë 110 vite më parë dhe qyteti I Lezhës ju bashkua festimeve me rastin në kësaj dite. Festimet nisen me ngritjen e flamurit pranë obeliskut si dhe u vendosen kurora me lule. Të pranishme autoritetet vendore, thanë se kjo dit në gjendë të bashkuar. Me 28 nëntor 1423, ngritja e flamurit në krujë nga Gjergj Shtrodhi I Madh, dhe 28 nëntor I dytë, me 37 firmatarët që vendosën fatet e mëdhaja jo të Shqipërisë, por të kombit shqiptar, Shqipëria të rrallet më vete, e lirë dhe e mos varme. Nuk ka fjalë më të bekuar. Është dita e 28 nëntorit, dita flamurit, kur Shqipëria u shpall e pavarur dhe sovrane. Prandaj ne jemi gjithë këtu dhe do jemi gjithmonë në nderim dhe për ulje të këtij flamuri kaq të bukur, të këtij simboli që na bashkon të gjithëve pa dallim, kushdo qoftë, për uljet para gjithë kontributit që dhanë firmëtarët e pavarësisë Shqipërisë, duke e bërë Shqipërinë një shtet të pavarë. 110 vjetori I kësaj pavarësie na gjen akoma më mirë, na gjen akoma më të bashkuar, na gjen akoma më me arritje. Është një ditë shumë e rëndësishme për ne, për gjithë kombin shqiptar, kudo është I shpërndarë, në gjitha shtetet që është I shpërndarë, po dhe diasporën shqiptare. I 110 vjetë shtetë nuk janë shumë për realizuar gjitha të ëndra që para se shpallet pavarësia Shqipërisë, rilindasit kombëtar kishin. Ama sot, Shqipëria, Kosova, e gjithë shqiptarët kudo janë në një status tjetër, janë në një gjendje tjetër. Ne sot falë Zotit, po ecim e potentojmë të realizojmë nga para të ëndrat e mëdha të rilindasve kombëtar. Festimet nisen me ngritjen e flamurit dhe vendosjen e kurorave me lule pranë memorialit të obeliskut në ndërim të atyre që dhanë jetën për liri dhe pavarësi.